Te ke fundit, unë kisha vetëm në raport me komunitetin. Unë kisha vetëm në këtë kuptim, se patjetër s'u ta bëjmë kalkulimin e votave. Tirana është bërë kozmopolite dhe të jeni të bindur që është e tillë që e ka pranuar gjithkënd. Nuk e di, jeta është shumë e shkurtër. Domethënë, kur gjysmën e jetës tënde të aktivitetit profesional e ke në një qytet, mendoj që edhe një ditë do mjaftonte ishte në rregull me kodin zgjedhor. Rëndësi ka oferta, rëndësi ka idealet, rëndësi ka idet, rëndësi ka kauzat që ti përfaqëson. Dhe rëndësi ka a i gjenë qytetarët e këti qyteti veten tek tezat e tua, tek integriteti jo tek e fundit, sepse tek e fundit gjithë se cili do të diskutoj edhe kush është ky që i artikulon këto teza, se teza, kauza, ide, programe mund të shpalosi kushdo. Por besueshmëria është e lidhur me të shkuarën e atij që i përfaqëson ose i prezanton këto teza dhe këto programe. E kuptoj. Cila është kauza juaj, zoti Bejko? Kauza ime në planin politik është i qartë. Të ndajemi tërësisht nga e kaluara e keqe, duke konservuar të mirën e kësaj të kaluare, natyrisht, vlerat e saj, të ndajemi nga berishizmi brenda në radhë parë brenda Partisë Demokratike, duke krijuar një parti demokratike, jo parti të kryetarit, jo parti farefisnore, jo parti klanore, por duke pasur një parti demokratike siç e kanë menduar gjithë shqiptarët që mbështeten atë që në vitin 90, një parti mirëfill demokratike, ku le të themi që nuk do jetë kryetaria që do të vendosin nesër, por do të jenë forumet e partisë me atë raportin check and balance që me cilin ndërtohet edhe shteti. Pra thënë pushtetet të ndara, por të kontrolluara edhe brenda partisë. Dhe natyrisht të ketë një demokraci të admirueshme brenda partisë, një demokraci funksionale, sepse nëse ti nuk e aplikon demokracinë brenda partisë sot, por nesër në qeverisje, si do ta bësh? Prandaj dhe kemi sot parti të kryetarit, shtet të kryetarit, ose të kryeministrit, qeveri të kryeministrit dhe gjitha pushtetet pastaj kanë humbur funksionin e tyre. Shumicë ose pakicë, sepse jetojmë në shoqëri partitokrate. Do të thënë dhe administrata publike është një administratë që vlerësimi për të hyrë në të ose për të dalë prej saj është vlerësim politik. Pra në një farë mënyrë është një lloj luftë klase që bëhet në mënyrë të kamufluar, ku me taksa paguesit e gjithë shqiptarëve ti mban militantët, patronazhistët, aktivistët e ku diun se çfarë. Dhe bëhet një shtet i cili humbet kuptimin e tij funksional në të gjitha nivelet, si në nivelin vendor dhe në nivelin qendror. Prandaj, duke qenë se unë jam edhe themelusi i shkollës administratës publike në Shqipëri, në bashkëpunim me ENA franceze, Ecole Nationale d'Administration, me qeverinë franceze, ne kur e ndërtuam atë shkollë, e ndërtuam pikërisht për këtë arsye, të krijohet një klasë e nëpunësve, një shtresë e nëpunësve civil të depolitizuar, me qëllim që pavarësisht qeverive që vënë vijnë, në të gjitha nivele, dhe nivelin vendor dhe nivelin qendror, kjo trup, që duhet të jetë trupa shtetërore, trupa qeverisë duhet të ngelet e paprekur. Sot mua më duket që edhe shkolla e administratës publike nuk ka mbaruar së funksionuari, do të them më duket se funksionon online sepse janë shërmbur godinat për shkak të tërmetit dhe i kanë lënë jashtë. Kjo është e papranueshme. Megjithatë, ne kemi këtë realitet që s'mund ta mohojmë dot. Ne kemi një parti demokratike me dy parti brenda. Kemi Partinë Demokratike të Vulës edhe Siglës, siç konsiderohet në publik. Në publik, disa analistë mendojnë se ju keni pakicën dhe kemi Partinë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha, por që nuk ka Vule Sigël, por ka Shumicën. Po flas, po perifrazoj atë që në përgjithësi analistët pohojnë për këtë realitet që ekziston në Partinë Demokratike. Tani ju jeni demokrat në shpirt, patjetër apo jo. Ju dhëm ky lloj realiteti? Duhet të përcaktojmë qartë dy koncepte dhe ndajmë ato. E para është që duhet të mësojmë të flasim dhe të respektojmë shtetin ligjor. Në shtet ligjor janë gjykatat që i marrin vendimet. Dhe së pari, për të qenë korrekt, duhet të themi që është Partia Demokratike, nuk ka nevojë t'i vëmë prapashtesa dhe sqarime. Partia Demokratike të dy është partia. Thonë jemi Partia Demokratike, prandaj unë jam e detyruar të them, t'i vë këto. Unë mund të dal këtu dhe të them që unë jam Sali Berisha. Por nuk jam Sali Berisha. Unë jam Roland Bejko. Pra, sepse emri im është i regjistruar në gjendje civile dhe ky është dokumenti në bazë një certifikate që më vërteton që unë jam Roland Bejko. Njeria i njeriun. Por emri ndahet pikërisht sepse është një dokument zyrtar për cilën kemi rënë dakord që të funksionojë kështu shteti. Po, patjetër. Dhe është një vendim gjykate i cili thotë Partia Demokratike sot është partia që drejtohet nga zoti Ali Behaj. Por e thanat që kemi sqaruar, domethënë. Ndërsa pala tjetër është një pal e cila është pa emër sot, njihet si dashsi rithemelim, dashsi foltore, por mos e lënë pa emër, për shkak të aksioneve që ndërmori zoti Berisha,
është ka qenë deri dje pjesë e Partisë Demokratike, sot janë ndarë. Janë dy identitete politike të ndryshme. Zoti Berisha pjesën e vet e ka çuar Majtas, e ka futur në një koalicion me LSI-n, e ka futur edhe në koalicion me Partinë Komuniste. Ndërsa Partia Demokratike është Partia Demokratike e cila përfaqëson të djathtën sot në zgjedhje.